është një men që dhe kap 360 gradë që dhe duash kur të duash. Mimi, ka qenë zyrtar zotëria, kam qenë dhe unë zyrtar gjera. Ti du të provosh anën subjektive dhe primet që bën... A, po ta themu, pëse u lagën doshë, do të bësh kontropime, po të marrë më banale, më banale, po të marrë. Do të kesh një... Duhet të bërë, do të kesh një zgjive primet, të saktuar. Jo, nuk e se kolaj. Do të kesh një zgjive të saktuar. Një të kësajt të rastit, sepse me thonë drejten, a e që pëndodh me komisionin me famshëm Xhafa është. Po pra, dakord. Është një gjëre shumë interesante. Edhe spak interesante dhe prandaj e kisha futur edhe si pikë për ta trajtuar se protestën e 7-tetorit e kuptoj që s'ka skenar për vit. Besoj ju e dini, un jam në ato që mendoj. Edhe spak e refuzoi pjesëmarrjen gjykata kushtetuese edhe gjykata e lartë. Çfarë po ndodh pra? Pse po e refuzojnë të gjithë? Un jam në ato që mendoj që reforma e drejtësisë duhet të ribërë, duhet të rihapur. Patjetër që po. Ajo që quhet reformë drejtësie, mas 8 vjetësh, një shtet normal, bën atë që quhet evaluesh, një vlerësim të gjës, që ndodhi, a u arritën objektivat? Po. Dhe unë mendoj që nuk, kam kohë që u a them të, që nuk janë arritur objektivat, për kundërzi, situata është përkejtësuar. Merin i të gjitha lirit dhe dreta themelore të kapitullit, në kapitullit e kushtetutës, dhe të shikoni që kemi probleme serioze, shumë të rënda, veçanërisht në situatën post-reformë. Por nuk po hyj kësaj. Dhe unë jam në ata që po, kam thënë dhe vazhdoj të them që Parlamenti i Republikës së Shqipërisë është totalisht sovran ta bëjë këtë vlerësim dhe pse jo, duhet edhe të provojë ndërhyrje. Se duhet zgjidhje. Parlamenti është vendi ku bën zgjidhjet. Në këtë kuptim, a e ka emrin komisioni Xhafa, a e ka, kujtun si e ka, nuk ka fare rëndësi. Por në këtë kuptim, Parlamenti është legjitim ta bëjë këtë gjë. Nga ana tjetër, që institucionet e rëndësishme kushtetuese në këtë vend kanë kontribut për të dhënë pas më të voglin diskutim që po, kanë kontribut për të dhënë. Si institucione. Jo si, të më dhënë, jo si vendim marës në kuptimin që do urën në vendim vendim. Por, kanë përvoj, për shkak të punës të vërmëtarit që kryen, dhe këtë përvoj, duhet gjithë një mënyrë që të vilet, apo jo, të merët, sa më shpun që tjetë mundur në drejtim. Kështë që, Xhafa dhe komisioni Xhafa ka gabuar rënd dhe shumë rënd, të lutem, kur ka ftuar gjykatën kushtetuese, SPAK-un, gjykatën e lartë, te komisioni ekspertëve. Aman, të lutem tani. Jo deri, po jo deri këtu tani drejtë që mori. Jo deri në këtë pikë, ata nuk janë ekspertë, ata kanë cilësi të posaçme, janë institucione kushtetuese. Komunikohet me parlamentin, për më të pasur. Jo, jo, për përvojën të mund ta komunikosh, se nuk është ky problemi. Por jo mendim, jo ekspert. Mund të sjellim mendim. Është sekretariati teknik. Dhe reagimi këtu ka qenë, paktën reagimi i SPAK-ut ka qenë korrekt në këtë pjesë. Okej, është vetëm kaq pra, ëh, çështje. Po reagimi, flas për reagimin e SPAK-ut. Ka një fjalor pak më shumë tek dy gjykatat e larta, sepse ata mendojnë që nuk duhet prek reforma, ata kanë marrë qendrim politikisht. Dhe në këtë pikë e kanë gabim sepse parlamenti është legjitim. Preket apo jo reforma këtë e vendos parlamenti, jo gjykata. Preket apo jo ligji X apo Y e vendos parlamenti. Parlamenti mund vendos edhe ta shkrijë gjykata kushtetuese fare. Vendos për shkëti thushti. Është qartë. Në shumë kushtetute, mirë pafshim. Dhe kështu është rendi gjës, kështu është rendi punëve. Por komunikimi zyrtar është defektoz. Në të dy palët. Si ky që i thret si ekspert, sekretariati teknik, sekretariati teknik, duan këta i gjykatave të shohin. Bile gjyqtarët të gjykatës kushtetuese, SPAK-u dhe gjykatën e lartë, Xhafa i mendon që i tjenë edhe si varcët e ekspertëve. Në komisioni, sekretariatet, në komisioni, në të shpiket komunistë. Me drejtues komunistë. Ka një organigram të papam e kështu nga Komiteti Qendror i Rinisë dhe i qanë të punaj. Por, në kohë, jemi në një sistem tjetër, pak të formalisht, ku kemi institucionet natyres kushtetuse, dhe parlamenti ka të drejtë të të nevojshme teorikisht për të në kushtetut, dhe ti nuk mund t'i trajtosh ata si fundërina. Nga ana tjetër, institucionet ose kontribuojnë ose qepingojnë dhe nuk kanë gjë për të kontribuojnë dhe unë jam plusisht dhe ku. Reagimi SPAK-ut ka qenë më i saktë, për isë vërtetës. Nga reagimet e dy gjykatave të tjera. Ne kemi kontribut për të dhënë, ua kemi dhënë kontributin, imi gati të ajapim, por jo si ekspert, në simi ekspert të tuj. Dakor, e kuptova. Ila, a mund të qoj kjo në dështimin e këti komisionit Xhafaj? A qëndrojnë ndërkomtarët në brapa këtyre lëvizja? Ka mbaruar, refuzimi apo jo i organeve gjyqësore, i SPAK-ut, i kushtetuesës, e tjera, qonë në dështimin e kësaja, në qofë se është një vullnet i përndimore dhe cilët e kanë bërë reformë në drejtësi